për me u rishiku plani atisarit, që atëherë munëm na me referendum me vendos për të ardhmen tonë. Me këtë që po thonë ju, vetëm me leje të Sërbisë ne po mund të kam t'i selim këto çështje. Jo, mujna edhe me lufta, po dëni. Ideja është në fund. Ideja është në fund. Se pe folim as një fjalë, jo ndërshitor për shef që atje, që për çdo ditë ka me pas më pak, e po na dhimbet le po sa viçi, edhe çfarë spektyrë më që. Jo ndërshitor për shef që atje. Unë pas kam mërzit le po sa viçi. Jo, juve ju ka mërzit. Na e kemi një kryeministër sot në pushtet, i cili pak para Izraelit e ka njoftë shtetin e Kosovës. Pak para Izraelit. Do me thonë, kur ka orën pushtet e ka njoftë shtetin e Kosovës. Premisi kur ti pak para Izraelit. Po, kur ka orën pushtet, e ka njoftë shtetin e Kosovës, edhe i ka po... Shqeverin e partë. Edhe i ka po se... Edhe i ka po se... Vau, i pas ka të regula. Do me thonë, shtetin nuk qenë ka mundësie hedhe zgure gaz, po i pas ka të regula dhe dhe obligime ndërkomtare në basë të cilave duesh me vepru. Që kjo ide e mos njohjes shtetit Kosovës është kultivu gjatë dhe ki partinë e pushtet që ty nuk e ta ka njoft shtetin e Kosovës, nuk ti ka njoft simbolet, nuk ti ka respektu simbolet, dhe tash u dash sa vjet me njoft ata maspari. Kjo ideja është problematike. Sepse dhe nesër të vjen një parti tjetër në pushtet, halom me ide tjera ma ekstreme, dhe këtë ven kanë me fundus. Miratoni një legjë, ku shumë e Shqipninë, së të nështë të nëmbonë, se veç që to shasin një legjë. Këtë ashtë në metë dhe më Shqipninë. Miratoni një legjë, që pak ma pozitivë. 30 sekunda dhe të ka përfundur. 30 sekunda. Ky popull ka nevoj për me pas ambicje shumë më të mëdha se sa realiteti kosovar. Ato ambicje janë ekonomike, të mirëqenjes, kombëtare, etnike, po të doni, çfarë të doni. Dhe asnjë barierë Kosova dhe Shqipëria nuk e kanë me i bashku ekonomitë. Me bashku tregu, sot, me një herë sot, pa i marrë leje Sërbisë, pa i marrë leje Berlinit, pa i marrë leje Washingtonit, askujt. Dhe me rritë atreg, dhe me rritë mirëqenjen, dhe me i rritë identitetet e dy shteteve, dhe me i rritë kulturat, dhe me... Ne mos harrojmë, mos i hi paqarizit e kahmegja profesionit, edhe kur i kemi pas, kur ka qenë ajo Kosovë që ka qenë letërsi, të ka dollë një Anton Pash, të kanë bo një Vox Clementi në deserto, Shqipnisë në botu, ka dareja sa o botu në Kosovë. Për pasit e dy shtete, vjënë shumë të mbaja, kur ki gjenerat që kryon politikat mira, që kryon politikat reale, hapë atësin për zhvillim. E joj pëse...